Përshëndetje për të gjithë shikuesit të cilët në këto momente drejt për drejt po na ndjekin përmes rrjetit tokësor dhe atij satelitor të TVM2. Mirë se erdhët edhe në një argument. Në panel diskutimin e sontëm do të flasim për krizën e emigrantëve si dhe fluksin i cili pritet që të rritet në ditët në vazhdim. Të dhënat e fundit nga terreni flasin se sot në dy vendkalimet kufitare, në Tabanoc dhe në Gjevgjeli, situata ka qenë pak më e qetë, karshi ditës së djeshme, por dhe dy ditëve të vikendit, ku refugjatët ka pas, në mesin e refugjatëve ka pas edhe një situatë të tensionuar, pra ato kanë dashur që me dhunë të hynë në teritorin e Maqedonisë. Dhe të gjithë ne e dim se kjo krizë me refugjatët po ndodhë në disa momente kur Maqedonia po ballafaqohet edhe me krizën e saj të brendshme, pra me krizën politike dhe atë juridike, krizë kjo e cila edhe më tepër po e vështirëson këtë situatë në të cilën gjendemi sot. Maqedonia, edhe pse tashmë të gjithë e dim se nuk është gjenerator i krizës së migrantëve, megjithatë, ajo përmes institucioneve të saj duhet të organizoj një plan pak më afatgjat, pra një plan strategjik më afatgjat, me të cilin do duhet të menaxhohet situata në teren, të menaxhohet situata me refugjatët apo me migrantët dhe gjithë kjo duke respektuar të gjitha të drejtat dhe lirit e njeriut, sepse Maqedonia është nënshkruese e shumë konventave për lirit dhe të drejtat e njeriut në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ajo që desha të aceki është që sonte në këtë panel diskutim me bashkëbiseduesit e mi do të flasim më tepër për aspektin humanitar, pra duke qenë se Maqedonia tashmë dëshmoi se popullata në këtë vend, si në aspektin individual, por dhe në aspektin kolektiv, ka treguar një sens të madh të solidaritetit, pra me një angazhim të jashtëzakonshëm të shoqatave, jo qeveritare, të shoqatave humanitare, të vullnetarëve, të cilët duke i lënë anësh pra të gjitha ndasit të cilët politika ditore mundohet her pas her të imponojnë në aspektin fetar, kombëtar apo etnik, të gjithë së bashku pra kanë një mision të caktuar, të ndihmojnë njerëzit të cilët lëshojnë vatrat e tyre nga lindja mesme dhe kalojnë një rrugë jashtëzakonisht të gjatë për një destinacion të tyre të caktuar, pra për shtetet e Evropës, për një jetë më të mirë. Dhe kjo është, do të thoja, pjesa më e mirë e gjithë kësaj që e thash paraprakisht, pra gjithë këtyre fjalive paraprake, sepse solidariteti gjithmonë tregon se jemi bashkë dhe bashkimi bën fuqinë. Për të biseduar për krizën me migrantët, këtu me mua në studio, si që thash pak më parë, kam 4 panelistë, Zotin Said Saiti, sekretari përgjithshëm në Kryqin e Kuq të Maqedonisë. Zoti Saiti, mirëmbrëma, kam nderin që jeni sonte mysafir në këtë debat. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Avni Salihi, koordinator në shoqatën Legis. Ka bërë kjo shoqatë një punë jashtëzakonisht shumë të madhe që nga fillimi i fluksit të parë, qysh në fluksin e parë, pra të migrantëve të cilët vinin nga Siria. Mirëmbrëma edhe për ju dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Suat Saçipi, koleg gazetar, por në ndërkohë dhe një njeri humanist i cili ka dëshmuar vetveten në teren tashmë një kohë të gjatë, jo vetëm brenda kufive të Maqedonisë duke i ndihmuar migrantët, por dhe jashtë teritorit të Maqedonisë, pra në kampet e Turqisë. Mirëmbrëma Suat dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma për ju, mirëmbrëma për shikuesit. Faleminderit. Dhe Omer Gjaferi, gazetar në të përdiqmen Koha. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Do të filloja me ju, zoti Saiti. Sa kriza deri më tani keni menaxhuar që nga pavarësimi i Maqedonisë? Ne në Kryqin e Kuq themi se kjo është kriza e 5 që Maqedonia e përjeton, se e takon refugjatëve. Mirë po, për në dalim nga krizat e 4 krizat e para, kjo është pak më ndryshe nga ato, dhe me thënë, në krizat këthejmi pak mbazë, me thënë, 92 është kriza që ndodhi me Bosnjën, dhe me thënë, refugjatët që vinin nga Bosnja, pas taj kriza e Kosovës, 98-99, mund të themi kriza më e madhe që ishte këtu. Kriza më e madhe. Gjikundit 800.000 refugjatë. Konflikti i mbrençëm 2001-shit,
kur thëm 4 kriza, atër kam parasysh edhe pak më herët, dhe shkojmë, më thënë, një pjesë, kur ndodhen ato atrazirat në Shqipëri, nësi e kujtohet. Vitet e 90. Vitet e 90, dhe më thënë, edhe atëherë kishim një 1500, sa më kujtohet tashmë nga kjo distancë të ardhën nga Shqipëria, kjo është e 5-ta, dhe më thënë, jam dëshmitar i 5 krizave, mirë po përdalim nga 4 krizat e para, kur ato njërës kërkonin strehim të në Maqedoni dhe kërkonin të vendosen, edhe kryesisht vinin nga qytetet, nga shtetet fqinje, dhe më thënë, kësaj radhe kemi të bëjmë me një kriz pak më ndryshe, kriz pak me dimenzione shumë të mëdha, kriz me e cila për nga mërendia e vetë dalën shumë, dhe më thënë, nga ato krizat e mëhershme, si për nga intensiteti, si për nga fluksi, si për nga mënira të shprehurit, për të gjithë ne është një përvojë re, dhe më thënë, me që se ne si kryqi kuqi Republikës së Maqedonisë, duke i kaluar gjithë atë periudhë për para, duke i patur parasysh përvojat tonë, mësimit të cilat i nëzorëm nga e kohë, praktikat të cilat atëher i kishim, dhe më thënë, jeshim të pregaditur edhe mundemi me sigurit jemi më të thirurin nësë qësaj të konë të asaj pjesës jo qeveritare të organizimit shtetit, të bëjmë diçka më të epër dhe mendoj se edhe si organizatet e kësaj herë, ma mërë mendje dëshmuam, këtu mi siguri sante të bisedojmë edhe para ta, e dëshmuam vetën edhe mendoj se ju dulëm krah edhe mendoj se edhe në bashkëpunim edhe me tjere, tash nuk jemi ne vetëm atje në teren. Qartë, do të flasim për bashkëpunimin, ka dhe tjere, ka dhe bashkëpunim, që bashkëpunimi bën bashkimin, bashkimin bën fuqinë. Ashtu është një moment shumë interesant për një përvojë rej për kretnë. Po, pa tjetër. Më tregoni vetëm informacionet më të fundit, çfarë flasim nga ana e kryqit kuq, si është situata momentale në dy vendkalimet kufitare, në Tabanoc dhe në Gjevgjeli? Të shumë, këtu erdhëm para gjysë more, gjanat kove fundit, ndryshojnë, ndryshojnë shumë shpejt. Donat që unë i kam, flasim për atës se në Tabanoc ka diku afër 1000 ose më pak se 1000 persona, kurse në hyrjet të Maqedonisë, në Gjevgjeli, dhe me thënë sot ishte një ditë më qetë pak, numri i refugjatëve ishte shumë i vogël. Mirë po, me që se tash është një situatë krejtësisht e re, kishim situata kur vitin e kaluar edhe në fillim të vitit, mirë po vitin e kaluar posa qërish, ku mbrenda ditës transitoni në për Republikën e Maqedonisë edhe 5.000 edhe 6.000, ju kujtojnë ditët e korikut vitit kaluar, kur edhe në ditë ndodheshin edhe ka 7-8.000 persona të hynë, dhe më thënë, tash kemi të bëjmë me numra shumë më të vogla. Po, me regullat të tjera të lojës. Me regullat të tjera, sa i takon regullat, mirë po për ne shumë më shumë punë të kove fundit, me që se këto e njërës që janë të stacionuar në një vend, dhe më thënë, kërkesat e tyre komplet ndryshojnë nga momentin moment, të flasim me siguri edhe për atë matët. Sa ju si legis, do të thotë, ku më te për koncentroni, ku veproni në Tabanoc apo në Gjevgjeli? Legisi si shoqat nga fillimi, do më thonë, ka qenë prezente edhe në Gjevgjeli edhe në Tabanoc, ndërsa unë me një pjesë të legisit momentalisht operojmë në Tabanoc. Çfarë flasin të dhënat momentale nga në shoqatës tyre legis për situatën momentale në Tabanoc? Ashtu si që cekë edhe zëtri... Se ka qenë pak situatë e tensionuar, njerëzit nuk kanë dashur të kthehen në kampin e pranimit, kampin e tranzitja, si quani ato kampe atje. Po. Tani dy javë të plota, një pjesë e këtyre refugjatëve nga këta vendet e krizës, janë, do më thonë, kanë gelur në qendrën tranzitore në Tabanoc, me që nuk mund ta emërtojmë si kamp, me që nuk i përmban disa sende elementare, dhe më thonë të një kampi të regullt për qëndrim të refugjatve, dhe më thonë në te. Në qendrën tranzitore, dhe më thonë, tani e dy javë qëndrojnë në refugjat, kryesisht nga Afganistani, një pjesë e vogël e tyre janë, dhe më thonë, nga Siria, Iraku, dhe më thonë, e kështu me radhë. Dita ditës situata tensionuar për faktin që edhe ata janë, dhe më thonë, në siklet refugjatët, sepse nuk kanë një përgjigje, pse nuk mund të vazhdojnë, dhe më thonë, rrugën e tyre drejt aty destinacioni për cilën ata kanë filluar të rrugtojnë. Suat, ti e një njëri shumë human, para se gjithash, para se ti esh gazetar, je human, po unë them se edhe të gazetarët në përgjithsi ka një sens të humanitetit, sepse jemi të lidhur drejt për drejt me terenin dhe vetë situata ndoshta të imponon për të qenë human. Qfar të bëri, qfar të detyroi, qfar të nëziti që
misioni jo të fillon në kampet e Turqisë për të ndihmuar sirianët apo njerëzit të cilët ikin nga lufta, pra nga vatrat e luftës dhe vinë në zonën e parë të shpëtimit, le të themi, në Turqi. Ti ke qenë një kohë të gjatë atje sigurisht. Sipari, faleminderit për këtë debat që keni hapur. Është koha dhe momenti i përshtatur që debatojmë edhe ngjarjet e fundit që imponojnë në kufi. Mu më vjen keq që Maqedoninë, do të thënë njerëz, individ, me kontributin e tyre, fillon nga vetja dhe nga gjithë tjerët, ose vetëm asnjë send nuk bëhet. Do të thënë ne karshia e njerëzve, aty në hallëzive, që kanë lëshuar gjithçka, ne i ndryshojmë imazhin shtetit, jo vetës, se ato kudo që do të dalin dhe kudo që do të kthehen, ata thonë kaluam mirë në Maqedoni. Dhe gjithë kjo bjen në ujë, bjen poshtë dhe Maqedonia në di momente atë të verës, gjatë muajit gusht apo mbahet mend për dhundej refugjatëve dhe kjo e momentit djeshit mbahet mend, më thonë, gjithë mediat botërore, më thonë, kufirin në Gjevgjeli, më thonë, gjithë mediat filluan lajmet me një ngjarje të keqe dhunën policore ndaj refugjatëve. Tash është e drejtë e shtetit të jap arsyetimin se ata përdorën dhunë, po me gjithë atë arsyetimi është se ata vinë, ata kanë ikur nga një vend që zgjat lufta mbi 5 vjet. Më thonë, ata janë, ne mund të flasim gjithçka, pa ato ikin nga kushte jo normal. Gjithçka që mund t'i thushti në atë moment, qëndrimit për një kohë të shkurt, është e pakët, më thonë, puna kryesore që duhet bëhet, ajo që është bërë deri më tani, vazhdojnë atë mënyrë. Unë rastësisht kam ndodhë në Kumanov dhe si unë edhe tjertë, mendojnë se kjo ngjarje ndodhë diku, në botë diku, kam pa unë njërës fillu prej Avnis edhe njërzve tjerë në Kumanov, që pa e ditë shteti këtë, pa e ditë edhe kryqë i kuqë, pa e ditë edhe shumë, ata ishin të organizumë në tre orare ditës. Më njësë, në kohë tiftarit, gjatë muajit agjerimit, edhe në Sifir. Fluksi ishte 150 në çdo tren, deri në 200 eca. Fluksi vonë. Unë kam ndodhë aty. Për aty momentit, unë kam hapë muhabetin me njërës shokët e mi nga fshati që vinë, nga studeni qanin, nga cilët kom gjithë më shtetjen, gjithë zakonshme, dhe për një moment është zotni drejtori Malici që koordinon të aktivitetet në Tabanoc, pyet, thot, sa do të qëndroni? E një prej shokëve tonë, thot, dhash zoti, gjërësa të jetë bota, gjërësa të levizin këta njërës, ne do të jemi këtu. E me i moment të thëmë, e të prove pak se mund të jetë e gjatë kjo. Po deshi zoti, ne kemi qëndru derim ditë sotit, ashtë përmoja në Turqi ishim diafë, në një kamp të zi, se në Turqi janë kushtet tepër të mira, ka dhe shkolla, po një kamp i zi, cilët nuk pranonin, nuk ishtë puna jonë të azbulim se pse ata nuk pranonin tjenë në kampet e shtetit, me siguri përshka konflikteve që kanë edhe brenda sekteve, ato që ndronin diku 250 vetë në një lëndin. Pika e parë që du të bëjnë gjdo njoni për vetës, më thëmë prezentut, nuk më përqenë shumë lëvdatat, po unë kam përdorën, unë kam përdorën ndikimin tim, ka dash zoti unë t'jem gazetar, përdorën influencën time, njërës të mi, do më thënë, gjithë shka fillot nga vetë, janë nga rethi ku jeton, dhe jam mundu që, ashtu si që ka ba shoqata legis, ashtu si që banë kryqë i kuqë, gjithë një anë t'japim pjesë nga vetëja, për t'i pritë sa më mirë ati, ata edhe për t'ju letësu sa do pak dhimbjet në për cilat kanë kaluar ata. Omer, qëfar me ndoni nga se duhet të frigohet Maqedonia në këto momente me që pritet një fluks, do shta edhe qindra mirë atë tjerë që do të presin në për të shteti fqinë, pra të Greqia për të kaluar
Kjo është një për të vazhduar rutën e tyre apo duhet ka dhe paralajmërime që duhet të ndrohet dhe ruta të shkohet në përdetin e zi apo detin jon? Kjo është një pyetje politike, do të përmbahem prej komenteve, megjithatë do të komentoj aktivitetet dhe angazhimin e qeverisë dhe institucioneve shtetërore kundrejt përmirësimit të kushteve dhe ofrimit të ndihmës emigrantëve, refugjatëve dhe grupeve tjera që vijnë nga lindja e mesme. Ne si redaksi në vazhdimësi e kemi përcjellë situatën dhe krizën me emigrantët, qoftë tabanot në Gjevgjeli apo qendrën e pranimit të emigrantëve nga Zibab. Kuadër të tyre aktiviteteve tona dhe raportit që kemi bë, kemi konstatu se shoqatat humanitare, aktivistët humanitar janë ato të cilat janë bajraktarë, të cilët ato çojnë tutje ndihmën, ofrimin e ndihmave, veshbathjen edhe gjitha aktivitetet e tjera që janë për refugjat. Ndërkaq, shteti, qeveria dhe institucionet, gjitha ndihmat fakt që i kanë marrë, ose i kanë pranuar prej jashtë, prej shteteve të perëndimit dhe tjerave shteta, janë kuris shoqatave humanitare. Ndërkaq, asnjë ndihmë, asnjë ofertë shoqatat humanitare nuk e kanë prej shtetit dhe institucionet konkret. Po, me që përmendat... Po ta kisha vequa institucionin e avokatit popullit, si një institucionit cili më shumë të ka ngritë zonin kundër padrejtësive dhe keq trajtimit, thojza më thanë, të emigrantëve në shtetin tonë. Ju përmendët institucionet, pra, qeverin. Unë do doja për hirë të korrektësisë, pra, që ju informoj se në këtë panel diskutim, ka qenë eftuar dhe institucionin do shta më kompetent për të përgjigjur në pyetjet shumë të rëndësishme për mënyrën se si duhet të menagjot kjo krizë në të ardhmen. Ka qenë eftuar zonja Suzana Saliu, pra drejtoresha e qendrës për menagjimin me krizat, por pak para fillimit e emisionit, anulloj pjesmarjen e saj në këtë debat me arsyetimin si që na u tha, përshka këtë takimeve shumë të rëndësishme të cilet i zhvillon në këto momente derisa po mbahet ky debat, kështu që nuk mund të jetë fizikisht e pranishme në të dy vendet. Dhe gjithësësi ne vazhdojmë debatin më tutje, pavarësisht që zonja Suzana po të kishte qenë këtu, ndoshta do të kishte qenë edhe më mirë, që t'ju jep të përgjigje disa dilemave ndoshta që po ngriten në opinion, po gjithësësi ne vazhdojmë debatin tonë. Zoti Said, sa rrini të menagjoni situatën në teren, pra në kampet, jeni të pranishëm në ato takime që mbahen me shtabet e krizës atje, çfarë flitet, si do menagjohet kjo situatë, në rast të se kemi fluks, si që thuhet, 70.000, 100.000, ndoshta edhe më tepër. Si do ja bojmë? Mirë, shumë e rëndësi që këtë debat tash që bojmë të, se zgjidhja e krizës nuk do në varet e Macedonisë. Edhe tash nuk në varet nga Macedonia. Macedonia është një shtetë shumë i vogël, kisha thanësh me kapacitete dhe resurse shumë të kufizuara. Është pjesë e rutës, është pjesë e relacionit, mirë po nuk në varet shumë gjanë nga Macedonia. Kemi probleme kove fundit, ju vetë të shirni, të është gazetarët që në edhe ma mirë të informumë në drejtim, jo që ne nuk jemi, mirë po ne këtu jemi sante më shtumë plasim për qështet humanitare dhe për ndime. Europa ka probleme këtë krisë. Më të në shikni edhe vetë, në bazë vitit të kaluar, ati diku afer 750.000 refugjatë mbaru në Evropë, dhe më të në bazë danave tona, edhe pse shteti, si mbaz evidencës shteti diku afer 450.000, mirë po i dalim është me qëse një kodë, më të në deri sa shkojështë në për Evropë, deri në 19 qershor vitin e kalumë, të gjitha të që shkojnë deri atëherë dhe më të nuk ishin të regjistruar në Maqedoni, me qëse kishin trajtim të migrantëve ilegal. Pe 19 qershorit e këndej, edhepse statusi tyre undryshu komplet edhe, dhe më thënë, korniza ligjore undryshu edhe u liberalizu në një kësha tha, mirë po, për sëri shteti nuk ishte i pregaditur deri në atë nivele dhe nuk mund të të absorbon të ratë flux edhe të bërë regjistrimin e tyre dhe prandaj mu kidalim të shparatitet, sa këtë ako numrave të fundit. Du të me dhe njëherë dhe me thëmë, problemi nuk është vetëm i Macedonisë, nuk është i Serbisë, i Kroacisë, por është problemi i Europës. Shikni ose kove fundit dhe me thëmë, me që se ka shumë mos marveshën këtë drejtim, vjen
Në pyetje edhe uniteti i Bashkimit Evropian, vinë në pyetje edhe funksionimi i mekanizmave të Bashkimit Evropian, dhe më thënë politikat e tyre të përbashkëta dhe kështu me radhë. Kjo që ndodhë është të ditë e fundit është, përsëri nuk është çështje Maqedonisë, por është çështje e kërkesave që Bashkimi Evropian, më thënë, ja u bën shteteve të balkanike, më thënë Maqedonisë, Serbisë dhe Kroacisë. Plus, mënyrë plotësuese, mënyrë shtesë, e tërë ajo bëhet në një mënyrë kështon edhe jo është transparente. Bashkimi Evropian, mirë, po ka qëndrime të ndara në Bashkimin Evropian. Është pjesa e Vishegradit e cila thotë se do të jetë qarkullimi i kufizuar i njerëzve, i imigrantëve të cilët duhet kalojnë kufit deri në Austri, pra. Është marrëveshja e Vishegradit dhe në anën tjetër është kancelaria Merkel e cila është kundër mbylljes së kufinjve. Dhe tani migrantët logjikisht kalojnë në për një shtet evropian si që është Greqia, pastaj në për Maqedoni, e cila ende nuk është antare e Bashkimit Evropian, për të vazhduar në shtetet e Evropës. Pse kjo rut ka që gjatë? A është edhe e mundimshme, pra, në aspekti njerëzor, nëse shikohet, është shumë e mundimshme për ato njerëz. Është më e lehtë, është më e lehtë se ta kanë rrugës pa në Europë, domethënë të gjithë rrugët tjera të cilat çojnë në Europë janë më të komplikuar dhe më të rënda se kjo rrugë. Kjo është më lehtë, domethënë ka lidhje, ka transport, ka hekurudh, ka kështu me radhë. Pse nuk përdoret transporti ajror për shembull? Është e pamundshme, është e pamundshme, domethënë është e pamundshme që se konventat edhe ligjet, domethënë konventat ndërkombëtare, politikat e Bashkimit Evropian, çështjet e migracioneve edhe migrimeve rregullojnë në mënyrë të ndryshme dhe nuk është e mundur thjesht bëhet transportimi i tyre me aeroplan, kishte kushtuar me siguri edhe shumë, mirëpo kishte, më thon, vepruar në mënyrë stimuluese më të tjeshme që njerëzit marrin rrugën e perëndimit, kur ta shef se dikush i çon me aeroplanin perëndim, atë secili do të nisë ta merr atë rrugë. Tash mund të jenë edhe sqarime të tjera në këtë drejtim. Këtë mirë, po përsëri të kthehemi atë ku ju e bëni pyetjen. Vishegradi edhe Europa tjetër, do të thonë është një ndarje mes Europës vjetër edhe Europës re. Europa e re kryesisht shka banë rezistencë sa i takon çështje të ardhes tyre në Europë, Europa e vjetër, dhe me thanë, i mirë pretë edhe i pranon Europë. Tash, nëse nisemi të debatojmë rreth asaj, duhet sonë të arrijm kohën me siguri në atë temë, dhe me siguri nuk do të arrijm përgjigjen e duhur, mirë po, me siguri Europa pret ditët e arshme, 7 marsi, 17 dhe 18 marsi, dhe me thanë, të arrihet diçka më spektakulare, kisha me thanë. 7 marsi është përëndësi se Europa duhet duhet zhvillohet samiti ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Turqisë, a 17 dhe 18 marsi, dhe me thanë, është samiti i mbrendshëm i Bashkimit Evropian, dhe me siguri pritet diçka të ndodhë. Të është informata që ne i kemi dhe ju i keni me siguri, flasin se për momentin në Greqi ndodhen ndër 25 dhe 30 mijë refugjatë, cilët presin ty në Maqedoni. 7000 nga ato janë në një domeni, në anën tjetër në kufirit. Keni të bëni me Greqinë, e cila si shtet ka probleme ekonomike, ka probleme organizative mrenda, ka probleme relacionet me Bashkimin Evropian, ju dini se si mbaroi kriza vjet. Domethënë janë gjëra që ndikojnë komplet në zhvillimin e situatës. Edhe çka nëse edhe ato sipas dënave, domethënë edhe ato 50.000 ose 100.000 të cilët kanë ndërmend, edhe kanë marrë rrugën në Greqi. Çka do të ndodhë? A do të mund Maqedonia ta mbron kufirin? Unë besoj se nuk do të mund ta mbron, edhe me siguri do ta duhet ta merr përgjegjësinë përsëri Europa ta menaxhon krizën si duhet. Se kjo është një ndër karakteristikat e një tipare të kësaj krize është se kjo krizë insiston në koordinim. Nëse nuk ka koordinim, nëse nuk ka bashkëpunim ndërmjet shteteve, nëse nuk ka marrëveshje, nuk mund të shkojnë gjanat mbar. Kjo edhe që ndodh tash ditëve fundit për shembull. Hyn refugjatët në Maqedoni me dokumenta, vin kufit Serbis atje del po nëse do dokumente nuk i posedojnë siç duhet, nuk i kuptojnë. Do të thonë ajo duhet, ajo edhe një herë, më thon, konkludimi është se duhet të ketë koordinim dhe me siguri ndodhte koordinim ditëve fundit. Ju e shihni drejtorat e policive të shteteve ballkanike, domethënë çdo dy ditë pothuajse kanë takime të ndryshme. Bëhen tentime në drejtim, mirë, por me siguri nuk janë të mjaftueshme. Diçka që shkon mirë në këtë drejtim, sa i takon koordinimit, kisha thënë, është ndihma humanitare. Ndihma humanitare dhe aktivitetet humanitare janë në mënyrë më të mirë të koordinuar për momentin sa i takon krizës. Gjëra të tjera me siguri janë pak më të komplikuara dhe më të rënda. Edhe kërkojnë pak më shumë, se edhe bashkëpunim me shtete. Hajde le të kthehemi prapë te aspekti humanitar, pra në teren. Çfarë flasin ato njerëz? Çfarë kanë nevojë? Çfarë thon? Ai pyet dikush nga vin, pse vin këtu? Ku shkojnë? Pse doan të shkojnë në Evropë? Një pjesë ndihmës ka shi këtyre refugjatëve është edhe
edhe biseda dhe ndarja e kësaj fatkesie bashkë me ta dhe zdo mend që na si pjesë e legisit dhe më thonën vazhdimisht jemi në kontakt me ta dhe i qajmë hallet dhe dertet bashkarisht. Momentalisht, neve, me që legisi ka disa, dhe më thonë, ka një memorandum me një shoqat, dhe më thonë, franceze, SIF, për veshmbathje, dhe kohën e fundit është e angazhuar edhe, dhe më thonë, në ushqim. Ne jemi munduar me kapacitetet tona që spoku të mbulojnë pjesën e ushqimit dhe pjesën e veshmbathjes. Mirë po, për këtë pjesën e fundit, thëmë të drejtën është gjendja shumë të merruse, për faktin që qëndrojnë me një tent të madhe, po thujë më shumë se sa 2-300 veta, dhe mund të hetosh, në momentin që të futesh mrenda, mund të hetosh një erë të rand, një erë të keqe, si rezultat i pamundësis dhe jo kushteve të mjaftushme që i ofron kjo qendër tranzitore, dhe më thonë, në Tabanos. Ne munduar që të mblojmë edhe pjesën higjenike, dhe këta e kemi bo, dhe më thonë, posaçërisht për këtë pjesë të kohës, dhe më thonë, kur refugjatët afganistanes janë të blokuar në Tabanoc, ju kemi dërguar edhe mjetë higjenike, mirë po në atë pamjaftueshmërinë dhe kompletimin e plotë të kësaj qendre tranzitore, dhe më thonë, ata nuk kanë, dhe më thonë, banjo, ku mund të ndrojnë, dhe më thonë, robat e tyre, ku mund të pastrohen. Ja, është duke u konsoliduar një pjesë, mirë po jo mjaftushëm. Toaletet janë në gjendje të mjerushme, nuk kanë kapacitet. Logaritmi janë dikundi parafërsisht, mësëm kap një përfjallë, 10 toalete meshkuj dhe 10 toalete femrash, në 1000 njerës. Kjo është një absurditet shumë i madhë. Pastaj, këto nuk janë të inkuadruar në sistemin e kanalizimit dhe ujrave, dhe më thonë, të zeza, që shpesh herë e shef në dere në toaletit që toaletit nuk punon e kështu më radhë. Dhe më thonë, gjendja është shumë e fështirë, mirë po, kur është fluide, kur është lëvizese, kur, dhe më thonë, refugjati nuk qëndran aty, është ma e përbalushme sësa fakti kur refugjati, dhe më thonë, që ndronë aty për ditë të tëra. Unë desha të ndërlidhëm në këtë drejtim edhe në aspekt të interpretimit terminologjik. Këta nuk mund të quen emigrant. Këta janë refugjat. Këta janë njerës të cilet kanë ikur nga vatrat e luftës. Emigranti është një njeri cili, dhe më thonë, suazët të kushteve ekonomike e lëshon shpinë e ti dhe mundohet me gjithë një vend ku i ofronë më shumë mundësi dhe kushte më të mira për jetesë. Këta njerëz nuk kanë ikur si rezultat i mungesës e kushteve për jetesë. Këta njerëz kanë ikur si rezultat i kushteve të sigurisë. Këta nuk ndihen, do më thonë, të sigurt. Dhe kjo është, kjo dilemë... Me gjithë ato status i refugjat duhet të jepet në momentin që vendos të përqëndrohet më një shtetë. Vërsa Macedonia është shtetë tranzitë. Dhe duhet të logaritën refugjat apo emigrant? Unë mendoj që duhet të logaritën refugjat në Macedoni. Mirë po nuk duhet të logaritën në Unionin Evropian, do me thonë, refugjat. Mendoj që atje duhet që ta morin statusin e një emigranti, me qëllim që ose edhe refugjat, në qofë se logaritën edhe në Evropë refugjat, nuk është diçka tragike, sepse këta... Pjesa dërmuse e tëre, kur komunikon me ta, thonë momentin që do të lirohet Siria ose Iraku ose Afganistani nga lufta, na do të kthehemi, do më thonë, në vatrat tona. Nuk është, do më thonë, qëllimi tëre nuk është emigrimi i përhershëm atje, po është lëvizja e tëre për, do më thonë, të kryuar një jetë më të sigurt. Kjo është qëllimi tëre. Të asëqarem pak... statusin. Më falë nëse. Më thënë, statusin e determinon gjendja e shtetit nga ku personi vjen. Nuk e determinon statusin shteti ku shkon. Nëse nisim nga jo, dhe nëse nisim nga konventat ndërkomtare, po së qërish nga konventat e kombeve të bashkurë, dhe më thënë, status refugjat kanë ato personat cilët në vendin ku kanë jetu, më thënë, tashma nuk ka kushte për shkak luftës. Migrant janë njërës të cilët e kanë marë rrugën, të shkojnë dikun për kushte matë mira. Ne tash kur shprejhemi në përdishmërin tonë, themi refugjat edhe migrant. Pak nga kam betë edhe pej vjetë e këndej, me që se vjetë kishim edhe migrant edhe refugjat. Migrant ishin persona që nuk vishin nga Siria, Iraku edhe Afganistani,
ndërsa këto që ishin nga këto shtete ishin refugjat. Kështu që kjo është se takon statusit të refugjatit edhe të statusit të migrantit. Dhe me thënë ato edhe në Europë ku shkojnë, ato që kanë ardhur nga këto tre shtete janë refugjat. Tashmë të Afganistanit, ato që vinë shteta si të Afganistanit nuk janë refugjat, meqense Europa para disa ditëve, domethënë, ja u ndërprej, ja u ndaloi hyrjen e tyre në shtetet e Bashkimit Evropian. Tash për tash, domethënë, para dy javëve status të refugjatëve kanë vetëm atë persona që vijnë nga Siria edhe nga Iraku Veriut. Patjetër duhet ndërlidhem këto përcjellë zotnin me vëmendje. Ne tash po bisedojmë për përvojat tona, thonë në këtë krizë të fundit që nuk i ngjan atë që tha zotnia, nuk i ngjan krizave tjera, për dallim pe krizave të Jugosllavisë që ngjarjeve në Bosnjë apo në Kosovë, gjithë kanë ditë ato Maqedoninë ku vinë, ose rastin që përmendën nga Shqipëta, nuk e din ku është Maqedonia dhe kush jeton në Maqedoni. Mu më vjen keq që ne mund debatojmë për përvojat tona, personit cunën cili është e cila, është përgjegjës në këtë situatë, që është dashur na tregoj se si më tutje, ne pikrisht ne duhet ta plotësojmë kohën për cilën jemi në emision këtu, flasim për përvojat tona, po për mënyrat si na e merr mendja, del më mirë, edhe del një konstatim se individ dhe shoqata apo e krijnë punën jashtë asaj që si e krijnë shteti. Si e krijnë shteti këtë obligim. Domethënë ne imazhin e shtetit e mbrojmë individët, e mbrojmë shoqatat në këtë moment. Dhe unë me të vërtetë vjen keq po zonja Leta Shef prej këtu, prej një individit që punon gazetar Suat Saçipi, bashkë me këta dashamirë këtu, ne edhe ne kemi obligimet tona. Edhe ne kemi familjet tona, kemi ardhur këtu për t'ju nderu juve, për të nderu shikues, për të nderu ata që paguajnë taksa për këtë televizion. Dhe aja, si shumë disa funksionarë tjerë, duke se janë për të marrë gojen e bukën e gojes, aty për pej orës 8 edhe në 4 për fundin shtëpi. Aja për gjithse, del në çdo moment që i drejtohet, cili do gazetarin këtë rast, të abit faktin televizionin shtetërora e mos gjej kohë të vi. Se tjetra, ndoshta ka një delegacion, nuk i nërësjetime, ka kabinetin e vetë që duhet të asjaroj, nuk i një të asjaroj, unë e shofë që nuk është këtu për sa të nëheraja. Neve, individualisht, edhe kryqi i kuqin këtë rast, po bëjmë punën gjithë bashkërisht, do më thënë atë që e thashe ma herët, për shfrytzu se cili autoritetin e vetë, jashtë orare, këtu nuk ka punë me orar, më thënë 8 orë, ti shkon, shpërndash bukën, shef që vjen tre, në ndërko, këtu nuk janë trenat me orar të Tokijës, më rinë tren, ke thonë në orar 9, du të vinsh, vjen 11 natës, vinë 3 tren për njëherë, ka ndohë, 3 tren vinë me refugja, ti du të jesh gati aty, me ushqime, me veshmati. Unë shfrytzoj rastin, falendroj, gjithë individ, gjithë poplin tonë që ju ka përgjish njërë masovike kësaj krize, veçanti, është të ndeshme të përmendën edhe njërës tjerë, nga shtetet tjera, kombe tjera, ka qëndru, din zotnia, ka qëndru Amerikanë individualisht, gjithë periudën e dimrit e kam bajt me veshje dimrit, individualisht, Megan Taka, tre muaj e më tepër ka qëndru nga shtetet e bashkuarët Amerikës, këtu. E tashi kur shef se dikush ka pa atje, e ka prek në zemër, du më thënë njësësh nga vetja, nga shpia, ti këthejesh në shpi, qëndronë kushte shumë komode, mbram. Duke u njësë nga kjo, se kompet janë të tërmbushura me Afganistanis. Ku do të qëndrojnë refugjatet nga Siria dhe Iraku? Gjithë kanë qëndru në kushte të shiut, në apsirë, në qilë të hapur. Tjetra, që mundohemi ne këtu t'i apim kaje se sa do t'vi numri. Në thonë, Macedonia është shëndru thjesht, do t'i bim drejt edhe troqë kësaj punë. Në thonë, para se del ligji pavarësisht imigrant apo refugjat si njifen, derim këte momente, as njën nga ata gjatë rrutës, gjatë rrugëtimit, nuk është munduar apo nuk është persekutuar. Më thonë, janë letësimet që kanë kaluar shumë mira. Në thonë, flasim momente kur nuk ishtë ligji. Kemi pasë raste kur janë keqen e tru, janë vjedhat. Në këtë moment, kur mbyllet kufini, unë ju siguroj, shkojmë preshev kur doni. Personat
imigrantët kalojnë kufinin. Më thonë, shteti ju ka hapë punë kontrabandistëve. Ju siguroj që kontrabanda nuk ndalet. Ju siguroj, kalojnë për shef, refugjat e kanë rutën e vetë. Më thonë, shteti i ka hapë punë kontrabandistëve. Dhe këtu, kështë qenë mirë që tjetë dikush kompetent dhe nga policia, ta fletë dhe pjesën e vetë, se nuk kemë në këtu të arsjetë të shtetin apo policin, apo qendrën për menaxhim me kriza, onë çdo respekt për dalë, ka nuansat vogla, kriqi kuq, nuk e ka bën këti, e ka bën se ka bën. Refugjatët trajtohen, unë ju them, ne komunikojnë me një pjesë të atyre, ata insistojnë të marrin emra tonë, kush jemi që ja bëjmë këtë nde, me disa prej tyre, çdo njëri ka kali, ose ku shkojnë në Gjermani, ne kemi njerëz tonë që i presin e në kampën në Gjermani, shqiptarë. Thot, qërë ju bëni ju atje? E ke parasisht ta shfarë levdate, qërë ju keni bëni ju atje? Flas për pjesën e Tabanocës. Qërë ju keni bëni? Asë që, jashtë kushteve të mundshme që kemi pasë në dispozicion, me imbajtë, me imaginon e stufat i kemi bëni vetë, ato është dashtë bëj shtete, jo të bëjmë individualisht. Stufat për nëzemi, edhe të marrë dru prej lagjeve të ndryshme, pas të ndalon policia kontraband për dru. Me zidhate, ne gjithë jemi këtu për të folë për përvojat ndryshme, kriqi kuq, legis, zëtnia, këtu, unë mund të flasë për përvojat, ju të ashtë si redaksi, e mbuloni këtë punë, se si më te për të aletësojmë atyre, se një ditë merit kjo punë do të përfundoj. Dhe do të themi kush qarë bënin këtë krizë, do të kishim pas dëshiren, si kur të kthehet i qikë, situata edhe unë ta pjesën time në këtë, ta kisha dhanë edhe unë pjesën time të kontributit në këtë situatë. Më thonë, edhe kjo, gjdo njëni kemi familje, kemi fmi, kemi, më atë nisemi për vetës, se gjdo njëni jemi në kushte normale. Jetojmë, këthejmë në shpi, do të këthejsh prej punës, këthejsh në shpi, i gjenë gjithë mbulumë. Një moment të ndasht, me ndosh për ata që, më thonë, që kanë ikur, kanë ikë nga bombardimet, Siria është poligoni i përdorimit armëve, ta është vinë këtu edhe në kufit i pret me shok bom, i pret me terminologjin e policisë ta është se një. Dhe është ndërlidhe mune me konstatimin e kolegës, veç me ndo se do të pajtoni se pak e nuk është rëndësishme ndarje statusit në emigrant apo refugjat sa ndarje asajna farë trajtimi human ato marin shtetin tonë. Konkretisht nga në institucionet do të kthejmë prapë, do të përmendi ndërmarin publike të kurullat e Maqedonisë. Mënyra se si trajtonë ato emigrant, të regoni plaçkitje klasike. 25 euro për person. Pajtohem nëse është Plaçkitja fillon që të momentin se ato dalin prej nga Siria. 400 denar ka qenë bileta para se të fillojnë. 7 euro mund të diku 500. Ta është automatik, bileta ka i diku 300% më tepër. Kjo do të thotë se shteti është i untë, ose për pare, ose për diçka. Ndërsa arsjetimi i ndërmarjes publike është se çmimi është rritë përshkak dezinfektimit të vagonave dhe nevojave tjera të ndërmarjes. Kjo më ndojë se nuk është një regull, asë me konventa ndërkomtare, asë me legislaturën e Maqedonisë. Të pjesë e suatit e Omerit. Êshtë e vërtet që pritëshmërit nga ana e shtetit dhe qeverisë tonë nuk kanë rezultuar ashtu si që kemi mendu në spaku individualisht, dhe më thonë si qytetarë të rëndom të këti vendit. Për faktin që Maqedonia nuk është një shtet pa përvoj në këtë drejtim. Ju, si që e cekuj edhe zotë një, dhe më thonë e ka rastin e Bosnës, rastin e Kosovës, konflikti, dhe më thonë, ushtarak që ishte, dhe më thonë, në Preshev, kretë këta ishin raste që e kishin shtresuar, në që fëse mund të kështë të them, përvojën e Maqedonisë në balafaqim me refugjatët. Edhe me rastin e Sirisë, me rastin e këti fluksi njerëzish, dhe më thonë, mund të numërosh një numër, një gamë të madhe, dhe më thonë, defekteve, ku janë lehtësisht të përmisushme, ndërsa sot dhe ma ditë ata nuk, dhe më thonë, nuk përmisohen. Po mendoj që në këtë drejtim mund të cekët ajo që ja tha edhe zotriu, dhe më thonë, Omeri, me punën e hekurudhave, ka një drejtim ju adekuat,
pjesa më e madhe e këtyre, domethënë refugjatëve që ndrojnë në kom, domethënë jo të ulur në kom. Mos përsëritemi tani për hir të kohës, megjithatë sa keni resurse të mjaftueshme për të ndihmuar në aspektin humanitar, për çfarë më tepër kanë nevojë, ilaçe, batanie, ushqim, vesh mbathje, për çfarë? Sa është ai kapaciteti mund për sa njerëz keni mundësi? Unë tash flas për kryqin e kurs, domethënë, mos të vjen puna se ne lidhomi, mirë po do të dëshoj na ti thomi kështu siç janë. Ne nuk kemi çka të lidhomi me çse puna, vizioni dhe misioni i kryqit kurs që ndihmon njerëzve. Në këtë rast, njerëzit cilëve duhet që ndihmon janë këto refugjat ose migrant, pa dallim se çfarë janë. Ne nuk e bëjmë dallimin e tyre, kur është pyetje ndihma, ne ndihmojmë edhe njërin edhe tjetrit. Statusi i tyre neve nuk na intereson nga aspekti humanitar. Ta shteti ose dikush tjetër çka bën nuk është puna jonë. Ne kur takojmë dikën, dikush që ka nevojë për neve, ne nuk e pyesim se çka jeti edhe ka vjen ti, thjesht ne i ofrim ndihmë. Në drejtim mund të them se kryqi kurs i Maqedonisë është organizatë me përgjithësi sa i takon punës vetë. Ne e dimë edhe jemi të vetëdijshëm se në teren ka plot organizata, plot shoqata humanitare, mirë po, unë du të them tash për këtë bisedë se kryqi kurs është e vetmja ndërsa organizatë e cila është dëshmitare pesë krizave që i përmenda. Zakonisht në për krizat e ndryshme paraqiten edhe zhduken organizata, dalin edhe shkojnë. Thjesht ne jemi, domethënë, permanent ankohen. Është më rëndësi dihet se ne jemi organizatë po ashtu jo qeveritare, ne nuk jemi pjesë e shtetit, mos na percepton si shtet i Maqedonisë. Ne veprojmë në shtetin e Maqedonisë, mirë po statusi i kryqit kurs në bazë të ligjit për kryqin e kurs edhe në bazë të konventave ndërkombëtare është me rol ndihmës i politikave të qeverisë, pa dallim se cila qeveri është mbyty. Domethënë ne bëjmë plotësimin e mungesave në politikat e qeverisë. Kur shohim diçka ose dikush shpresëtir me kapacitetet, me mundësitë tona, domethënë dalim edhe mundohemi që ti më njënojmë ose ti të kalemë ato shprastira. Sa i takon situatës konkretisht, ne si kryqi kuqi i Maqedonisë jemi të pregaditur për vitin 2016 me rezervat tona, qofshin ato me rezerva materiale dhe financiare, të trajtojmë 110.000 refugjat. Të me thënë, 110.000 refugjat, numër mund t'i marim përsi për ne me komplet, me ushqim, me pije, me veshë mbafje. Për çfarë kanë nevoja ato, apo ju çfarë keni? Të lojlojshme, tash, ja unë të ilustroj, domethënë për ta pa ju se çka kanë nevojë ato të kohëve fundit, 2 muaj, 2 muaj të cilëve, domethënë ne 15.000 raste në muaj trajtojmë sa i takon ndihmës mjekësore që japin tyre. Kryqi kuqi i Maqedonisë është e vetme organizatë në teren, cila ofron ndihmë shëndetësore refugjatëve. Edhe shteti nuk e bën atë. Domethënë i kemi 11 ekipe tona, të cilët veprojnë në teren, sot rio me siguri është dëshmitar dhe shef. 5 nga ato janë në Gjevgjeli, 6 në Tabanos. Meqenëse tash kërkesat janë më të mëdha. Ato janë, domethënë ne momentalisht kemi afër 240 konsul gjithsej. Çdo ekip i joni shëndetësori ka 4 antar. Ka vozitës, nuk është me rëndësi tash. Jo, është me rëndësi. Po është me rëndësi, ma nuk e di pse tash na drejtim. Çe unë ju thon, domethënë, po të pyes. Ama tash është shumë përgjigjem tash, ose am pyetur që unë ju përgjigjem. Shqiptarët kanë qenë prej fillimit atje. Do thon shqiptarët që kanë dhënë ndihmën e pa. Do thon në momentin kur vjen se duhet legalizohet ai volontar që ka qenë, duhet pse mos e merrni, do thon shqiptarët. Atë ju përgjigjem pas pyetjes. Urdhno. Domethën pe 30 vend Tabanos afër 12 në shqiptar. Për moment. Edhe tash do të hapim kuzhinë për ushqim, domethënë nga ato 12 veta që do të pranohet, që është bërë pranimi 8 janë nga Kumanova shqiptar, 4 në Maqedon. Nuk është me rëndësi edhe numri njëse kush ka. Është me rëndësi që atyre njerëz që ndihmohet. Domethënë ne si organizatë e kryqit kuq, jemi për sa i takon asaj pjesë të përgjegjësisë, jemi pak më përgjegjësi sa i takon punës. Mundohemi që domethënë të kemi realitetin e Maqedonisë. Bashkunoni edhe me shoqatat e tjera. Sigurisht me Legisin bashkunoj, me shoqatat, me Nunin bashkunoj, me gjitha shoqatat të cilët ndodhen në kufi. Ku është përparësia e kryqit kurs? Jemi institucion, jemi pak më të organizuar, që nuk është as dëm, as nuk është nuk duhet tjetë për tjere dhe më të shënë. Kryqit kurs është organizat. Ne sillim me përgjithësi, në cilin kuptim sillim me përgjithësi, kur e shohim se Legjisi është i pranishëm edhe ndan ushqim, ne mundemi të ruajmë rezervën tonë që mos ta harxojmë, kur mos ketë Legjisin dhe më thonë. Ajo është, dhe me thënë, strategjia edhe menagjimi me ndihmën humanitare. Tash nuk është që ne gjithë dalim atje me Legis, me Nun, me Kojdi Kretet, gjithë ato në qëta njërës, nuk mund e t'ju shqeme për një herë me pesë. Qarë, dhe cilë është roli i kryqit të kuqë ndërkomtarë? Roli i kryqit kuqë në ajep mbështetje për kraje komplete. Në Maqedoni, dhe me thënë, kryqit kuqë ndërkomtarë nuk është prezent. Ne jemi si pjesë kryqit kuqë ndërkomtarë, me që se kryqit kuqë i Maqedonisë është antari Federatës ndërkomtare të kryqit kuqë dhe gjysëmhanës të kuqë. Ndihmën
e kemi, për krahjen e kemi, ndihma financiare na vjen nga kryeqi i kushtit ndërkombëtar, kryesisht. Domethënë, kemi edhe nga shteti, mirë po shteti, tash dini çka. Ju vazhdimisht dilni në ndihmë të gjitha nevojave që ndihmë dalin në shtet dhe sa shteti juve ju ndihmon në këtë drejtim. Shteti nuk na ndihmon financiarisht, mirë po ne kemi raportet krijuara me firma dhe kompani të ndryshme. Firmat e ndryshme dhe kompanitë e ndryshme na japin ndihmë. Për shembull, një ndër donatorët e përkrahasit më të mëdhej të kryeqit kuq është Procredit Bank. Deri tash. Firma tjera gjithashtu do të thon kyçen edhe japin ndihmë kryeqit kuq. Shteti nuk na jep ndihmë financiare, as që kemi kërku. Kanë lehtësim me siguri në fund të thon vitit, kur e bëjnë llogarinë përfundimtare, pjesën që ja kanë dhënë dikujt, qoftë edhe dikush tjetër, veç kryeqit kuq, i anulohet ose i heket prej tatimeve. Domethënë kemi ashtu raportet krijuara, të cilët na mundsojnë të jemi edhe komod. Për momentin, ne si kryeqi kuq i Maqedonisë kemi afër diku te 90,000 pako higjienike rezerva. Kështu që nuk është asnjë farë problem të ambulojmë komplet në edhe Tabanosin edhe Gjevjelin. Kemi afër 50-60,000 pako me ushqim. Kemi afër 50,000 batanie, do të thënë komplet jemi të përgatitur. Kemi edhe veshmbathje. Atëherë, nëse kemi fluks bashkunim, me mira, pa, qindra mira, çfarë do ndodhi? Si nëse, do e menaxhoni në aspektin humanitar situatën? Ne mund të jemi pjesë përgjigjes humanitare, nuk mund ta marrim përgjegjësinë. Përgjegjësinë e mban shteti, e mban qeveria. Sa janë, është kapaciteti për ta ndihmuar këtë situatë dhe sa kohë? Kështu, nëse vazhdon. Unë sa kohë jemi përgatitur për 100,000? Po, dhe sa kohë keni mundësi të ndihmoni? Deri në fund shtatorit jemi të mbuluar me fonde. Domethënë, ne si kush kemi siguruar afër 5 milion franka gjermane, zvicrane si përkrahje për punën tonë. Pyetja dhe ne përgjigjen që jep zotnia. Domethënë, ju bëni pyetje kapaciteti derisa individ mund prit. Zotnia përgjigjet deri në 100,000 për një ditë, ato të qëndrojnë një ditë të kalojnë, jo të qëndrojnë. Jo për një ditë, jo për një ditë. Flasim, kemi kontakt. Qëndrojnë këtu. Kemi kontakt për 100,000 persona të cilët tranzitojnë. Sa duhet një ditë? Shive, ju më bëni një pyetje hipotetike. Maqedonia si shtet, ju shumë mirë e dini se është përcaktuar must have camp në Maqedoni. Ajo është politika oficiale. Jo, flasim për numrin 100,000, a nuk kemi përgjigje si do të ballafaqohemi me 1,000 që qëndrojnë mbi një javë. Ama ballafaqohemi ne me to që ne jemi legjisi, ballafaqohemi me to, ne jau plotësojmë nevojat e tyre komplet. Dakor, pikrisht këtu duhet kërkohet përgjigje për ta mbuluar edhe këtë emision. Çka më tutje, si është fundi? Me që më hapën shumë pika për të trajtuar dhe them drejtën që tani fillova me ndje nevojen për emision pak më gjatë. Ndoshta edhe me një përbërje pak më të zgjeruar. Të ndërlidhem të zotrio, do më thonë, kryqi i kuq ofron një shërbim shëndetësor është e vërtet. Të njëjtën gjë ka bo edhe iniciativa qytetare Kumanos, që dua, do më thonë, këto drejt për drejt t'i falendroj gjithë qytetarët e Kumanos, të cilët shprehen ndjenja solidariteti kur këta njerës e kishin statusin e migrantit ilegal dhe si pikë orientimi e kishin xhamin e qytetit, aty janë solidarizuar gjitha shoqatat lokale, Vllaznia, Merhameti, do më thonën, Legisi ka qenë prej jashtë, do më thonë prej Shkupit, edhe pasandej me shtyrjen e Legisit, me ndryshimin e ligjit, do më thonë, më u trajtu si refugjat tranzit, Në këtë pikë orientuese, një grup mjekësh, të cilët kanë qenë pjesë e kësaj iniciative qytetare, kanë ofruar shërbime mjekësore. Njëjtën punë kanë bërë edhe në Tabanoc. Mirë po, qendra për menaxhim e kriza ja kanë ndaluar, sepse ky grup mjekësh ka funksionuar në bashkëpunim me Legisin, domethënë ja kanë ndaluar këtij grupi mjekësh që të operojnë në do më thonë në Tabanoc si një qendër për dhënjën e ndihmës së parë kashi refugjatëve. Përgjigja e tyre ka qenë në qoftë se ju keni donacion të medikamenteve shëndetësore, ju duhet që ti dorëzoni deri tek kryqi i kuq. Tani sa i përket kryqit kuq, ja vlen pak më u diskutua dhe më u hap debati, është e vërtet që na kena një koordinim dhe bashkëpunim shumë të mirë, po ajo ku desha të përsëritem, mirë po prej asaj përsëritje desha që të dalë në një konkluzion, sepse çështja e qendrës tranzitive do pak ndjeshmëri. Ne kemi punuar me shumë të tërë si vullnetar. Do pak ndjeshmëri. Nuk është thjesht ta dikush
pozicionohet, të vjen në qendrën tranzitore dhe ta kryen punën e një njeriu me pagë mujore apo me mëditje ditore. Do pak ndjeshmëri, kryqi i kush në këtë drejtim, katër, minimalisht janë të inkuadruar, do me thonë vullnetar, janë të inkuadruar në për institucionet të cilët ofrojnë ndihmë. Kryqi i kush në këtë drejtim ka një gafë, sepse ka inkuadruar njerëz të cilët ka pas mundësi të inkuadrojnë njerëz që e kanë pjesën e ndjeshmërisë. Të inkuadrojnë në këtë proces të ndihmës. Ja, mundësinë të shprehet. Edhe që ndihma të jetë edhe më e plotë. Më pas andaj edhe te pjesa e ushqimeve, edhe te pjesa e ushqimeve, domethënë kryqi i kush ofron një paketë familjare e cila nuk përmban bukë mjaftueshëm për komplet një familje, në qoftë se më thënë, ndërsa elementet e tjera i përmban paketa. Ofrojnë edhe, domethënë, batanie, domethënë edhe sendet e tjera. Mirpo në këtë drejtim, e ceku edhe zotëriu, na jemi plotësuar mungesë të sendeve që i ka pas kryqi i kush, që jemi munduar neve si shoqata dhe si iniciativë qytetare, domethënë, që ti sjellim aty. Edhe un mund të konstatoj dhe mund të them që çdo institucion i cili edhe shteti, edhe institucionet të cilat kanë vepruar në umbrellën e shtetit kanë qenë të papregadituna dhe janë zënë të papregadituna me rastin e krizës së refugjatëve nga lindja e tash. Unë nuk kam nevojë të polemizoj në këtë rast, koha është e shkurtë dhe nuk është qëllimi i emisionit, edhe nuk e di pse keni nevojë ta përmendni kryqin e kush dhe tregoni se ç'është sensibiliteti dhe ndjeshmëria e vullnetarëve të kryqit kush. Atë heroi tonë, një vullnetar me të vërtetë përgatitur dhe janë gjendje ta sakrifikojnë edhe jetën, domethënë gjanat që i bëjnë vullnetarët të kryqit kush, do organizata tjera nuk i bëjnë. Sa i takon pjesës të ushqimit ose të pakove, ju vetë vetë përgjigjeni në kryqin që bëni. Ne duke pasë ju çka jepni, duke dhënë bukë dhe salam, nuk japim edhe ne bukë, japim diçka që mund ta marrim me veti. Dhe me të njemi të përgjegjshëm, edhe dim t'i vlerësojmë sendet, pa mos me mohu drejtën e juve dhe çdo kujt tjetër. Të e pasë ç'është më prezente në teren, edhe çka më shumë shpërndahet, vendosëm që pak kot tona t'jen edhe që shërben njerëzve t'i marran me vetë. Edhe pra ndaj përmban vopet, përmban... Po paketit dhëtë me qenë sajët nevojës së refugjatit për ishqim. Standardet e kryqit, standardet me cilët punon kryqit kuq, janë standardet e kryqit kuq. Standardet me cilët punon i ju, janë standardet e juve. Ne nuk mund punoj me standardet e juve dhe me vlerësimet e juve, dhe me thëmë vlerësimet i bëjmë ne, si organizat, ka normat caktuara, dhe me thënë kemi edhe donatorë, si mbas donatorëve dhe mbashpunim me ta, dhe me thënë i bëjmë edhe dukjen e pakove, kështë që me të vërtet nuk shoh vend për diskutim të atil. Qëllimi është që ne në teren maksimalisht që u lehtësojmë njerëzve situatën edhe gjendjen. Nuk është me rëndësi se kush e bën atë. Nëse ju mund ta bëni, unë do të jem shumë i kënaqur, edhe tan kohën do t'ju përkrahim që ju ta bëni dhe më thon pas juve do të qëndroj. Qëllimin e kemi t'jemi koordinohemi në teren, dhe më thon t'japim maksimal efekte maksimale njerëzit të cilët kanë nevojë për ne. Unë nuk e mohoj po neve nuk kemi një mbështetje institucionale. Ama tash është problemi juaj, ne jemi këtu. Ne kryjm punën mirë, por nuk kemi një mbështetje institucionale. Ajo është problemi juaj, do ta zgjidhni atë punë. Ne nuk kemi mbështetje institucionale, ne jemi thash me rol ndihmës. Kryqi kush fatin ose si thamë ka, meqense ka ligj për kryqin e kush të këtë shtet. Kuptoni, ligj posaçëm, ne nuk kemi organizatë. Por shoqata qeveritare, ato janë veç. Organizata jo qeveritare, një ligj për kryqin e kusht Maqedonisë 2, dhe me thonë janë dy gjana krejt më ndryshe. Në ligjin e kryqit kusht definohet roli, pozita dhe kështu me radhë, mundësi që i ka dhe kështu me radhë. Mirë, ajde, le të koncentrohemi në... Po, jo, nuk është, prandaj të shatëm në drejtim, po, se në kanë vetë shumë pak minuta dhe e Tjemi, dhe me thonë, funksion të njerëzve cilët kalojnë, dhe është qëllimi i fundit, dhe me thonë, tjetër qëllim nuk kemi, ne jemi të vetëdijshëm për dobësi që mund t'i kemi në teren, ne nuk kemi të përsosur, nuk kemi të përkryr në teren, mirë po, mundojmë se ta bëjmë maksimumin. Jemi të hapur nga anë e qytetarëve, nga krejt, nga bashkëpunëtorët, nga partnerët, dhe me thonë, pranim kritika pozitive, konstruktive, si e si ta përmirësojmë punën tonë, edhe asë kur gjë tjetër. Edhe veç tomë sa, veç nëse më lejoni, është fakt se edhe kontributi mjekve shqiptarë në Komanov ishte, si duashte në fillim të vitit. Mirë po, që tash nuk është, dhe me thonë, ne e kemi një farë përgjësi e mbajmë pëse e ta kanë asaj, dhe jemi në detirum që të organizohemi në atë mënyrë. Edhe me sigurit do të pajtoni me mund se, kush do që tjetë vullnetar, një vjetë nuk do të mund që akushton
punës pa ndërprerje në terren atje vullnetarisht ashtu siç thoni ju. Meqense nuk mund ashtu, domethënë secili nga vullnetarët ton jep një kontribut vullnetarisht. Me të pjesa tjetër është veç angazhim, domethënë ju e keni për çdo ditë atje, ju duhet të keni përgjegjësi, ju duhet të jeni të pranishëm atje. Nuk është puna se kur kam kohë do të shkojë në terren, kur s'kam kohë nuk shkoj, domethënë thjesht e keni marr përgjegjësinë, e keni marr për mbi vete, shteti si shtet e din se kryqëku që ka përgjegjësinë sa i takon ndihmës shëndetësore dhe ne duhet ta bëjmë. Hajde le të jap edhe pak mundësi. Suat, shumë kemi shumë pak meni, kohë për gjysë minuti. Debat të tiloj. Këto, dakord, më thonë, si cëli prezenton organizatën e vetë, më thonë, përgjësi, situata është mirë, po, më thonë, gjithë shka njësë zëtënia që ndronë ma tepër, atje për atë e ka fjone se nuk jenë gjendje ti të përcaktor se qka është familja, dhe më ku i ki antarë të familjë, ta e pak e për atë e patë, për desha të asërë edhe në basë emisioni, po të spjegojnë diçka. Më thonë, këtu përfiton, shteti përfiton, Maqedonia përfiton për e këtire. Më thonë, unë them që, më thonë, 25 euro në bilet tren, refugjat. Ku janë këtu, atë që thot presidenti shteti, se ne kemi argjimi nga, këtu ne do të kërkojmë përgjësia, këtu është aje, gjithshka. Gjithshka tjetër ka shkuar mirë, më thonë, për fund. Me që ju keni qenë në kampet e Turqisë, dhe nëse mund më bën edhe si gazetar, kuptohet, një krasim, kush mbron kufit, policia, ushtria, kush i mbron kufit në Turqi? Si depërtojnë emigrantët në përgomona, kalojnë në përdetin e gjithë dhe vinë këtu? Ka rrut të caktume, ka është e organizuar? Vi kufitore, më thonë, është vi malore, ku kalojnë nga Siria edhe nga Iraku, gjithë kalojnë pjesa ku nisën për këndeja është prej Izmirit, ku nisën kalojnë u vje ma ofër në Greqi, ku kalojnë aty, më thonë, ku mund, nëse mund të flasim kontributin tonë, ku mund ndërpritet, mund ndërpritet prej Izmirit atje, ose nëse folim për format që thatë, si tua letësojmë, unise prej ndjenjave tua, më thonë, shtetet nëse ndajnë këto punë, ato do të shkojnë me avion prej Turqisë, ti marin, ti dërgojnë, edhe ndalen gjithë shka tjetër që përbën jashta e Siris, mund ndërpritet prej Turqisë. Dhe nasë Afganistan, vetëm Sirian mund të meren, zdo shtetë të përcaktoj prej Turqisë, sa ka kapacitet të imbajnë, jo prej Maqedoni. Kjo është një prej përgjigje. Do të vazhdoni edhe nëse vazhdon kjo krizë në të ardhmen, të jeni në teren dhe... Pa dyshim, ka... Kjo ndimoni? Pa dyshim, më thonë... Nëse Leonit, më thonë, u bo... Ra fjallat në diku ka mesi bisedës se si veprojma kemi prognoza, kemi analiza dhe kështu me radhë. Me thëmë, edhe ne, edhe legisi, edhe tjiret, me siguri meren me gjanat atila. Sinqerisht, presim që situatet qetësohet në Siri, me që se tash kemi arë pushim 4-5 ditë, mirë po nga nga tjetër edhe pregaditemi që të vazhdonë më të tje. Në më të nuk jemi cigur se të ndërpritet edhe të pushonë, edhe me sigurin e duhet edhe më të tjetë pregaditemi për një situatë e cila mund në apretë. Zgjedhja do të jetë vetëm nëse zgjidhet. Se kemi zgjerim të luftës edhe Kalibia apo. Zgjedhja do të jetë vetëm nëse atje zgjidhet. Edhe keni parasysh sektorin refugjatë që tash vijnë kohë fundit. Jo rastësisht ku përmendin fillim bisedës se tash kërkohen që vërtetimi i Turqisë mos jetë më i vjetër se një muaj. Ajo nën kupton se mund të vinë në Europë njerëzit që tash hyjnë nga Siria në Turqi. Jo ato që kanë qëndruar në Turqi, domethënë. Ato janë shumë pak se kufiri ndërmjet Turqisë dhe Sirisë është moti i mbyllur. Shumë pak hinë tash njerëz të rinë në kufi. Kështu që do të shohim, do të ndjekim, besoj se prapë do të jemi në kontakt, në koordinim gjithë neve, do të mundohemi që ato njerëz që pa fajin e vet, pa dëshirën e vet kanë marrë rrugën e Evropës ose diku tjetër që ndihmojmë që t'ja ulëtsojmë rrugtimin nëpër këtë shtet këtu. Po. Për sa ko keni kapacitete, nga kush ndimoni, jeni shoqat humanitare, dhe më thonë vullnetar që dilin në teren dhe punoni vazhdimisht, jeni lider, ju përgëzoj për këtë punën tuaj. Më faleminderit, jo i vetëm. Si shoqat e kam fjalën. Po, nuk kemi kapacitete, dhe më thonë, pakufishme, edhe ne kemi të kufizuar kapacitetet, dhe jemi, në më thonë, jemi duke tentuar që të lidhim, të kryojmë rruga komunikimi me, dhe më thonë, donator të huaj, tani më legisi ka të lidhur një memorandum bashkëpunimi me SIF-in, si që përmenda edhe në fillim, po edhe me disa shoqata, dhe më thonë, këtu brenda, dhe më thonë, vendit, dhe kapacitetet janë të kufizuara, na jemi duke u munduar maksimalisht që të racionalizojmë këta kapacitete dhe besoj që do të jemi, do të thonë, deri sa të jetë nevoja, do të jemi, do të thonë, në qendrën tranzitore në Tabanos dhe në Gjevgjeli.
Dhe ju si gazetar do t'jeni vazhdimisht në teren, në Tabanoc, në Gjevjeli, do ndisht në situatën pa? Gjithë raportit do t'jetë i rrjedhshëm, me gjithë ato desha ndërlidhe me edhe njerë në debatin e kolegve, duke pasë se si rrjedhin punët atje, mund përfundojmë se organet shtetore edhe njerë kanë dështu në këtë drejtim, konkretisht për punën e mjekve. Kolegë debatojnë 5-6 dhe mjekë, ndërka as pak nuk përmenet Ministria e Shëndetësisë si një institucion relevant për dërgimin e mjekëve atë. Kjo është një fatkeqësi në Maqedoni. Shpresoj që shikues në përcjellin institucionet njëjtë. Sot ka ndodhur mos të jim ndërhak, do më thonë një ambulancë qendrës shëndetit, do më thonë pas 8-9 muaj, qendrës shëndetit është dërguar, mirë po, këtu del në pah nevoja për debat, nevoja për emisione, në më thonë një vargë emisione për të trajtuar gjithë të fenomene. Për faktin që në Tabanoc kemi dhe një shqetësim të fundit, dhe më thonë, institucionet nuk ka një koordinim të mirë fillë, qendra për menaxhim e krizën me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale. Tani nuk dihet kush e menaxhon Tabanocin, a qendra për menaxhimin e krizës, apo Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Dhe na, këto janë çështje sikur të kishte qenë këtu drejtoresha e qendrës për menaxhimin e krizës. Ne konfrontohemi me birokracisë. Nuk do të flasim për njerëz që nuk janë. Ne takohemi me birokracisë sepse ne duhet me prit ndoshta një orë e gjysmë në hyrje të pikës tranzitore, duhet me prit për me na dhënë mundësia për me shpërnda bukën. Dhe kjo është një jo mirë menaxhim, po, jo mirë menaxhim lidhje me. Për fund një fjali, ju lutem se një fjali, jemi... domethënë kur i përmendet mjekësinë ose sistemin shëndetësor të Maqedonisë. Nuk është se ata nuk duan. Mirë po jemi marrë vesh, edhe është çështje koordinimi, meqense resursin e ofron kryqi kush nuk ka nevojë të harxhon shteti si kapital, më kuptoni. Ministria e Shëndetësisë ose një institucion më Ministria e Shëndetësisë i pranon rastet në sa i takon mjekimit sekondar dhe terciar, domethënë është pjesa primare është e kryqit kush, ne mund ta bëjmë, kemi siguru fonde, kemi siguru për krahas, e lehtësojmë shtetin. Për ndryshe, nuk është e thënë se nëse nuk ishim ne, nuk do ta bënte shteti. Me siguri do ta organizonte sistem. Ma merr mendje. Dhe këtu jemi në fund të emisionit, kishte të shëtë diçka? Jo, asgjë, uroj. Ju faleminderit shumë për pranin tuaj në këtë debat. Shpresoj se kemi çuar disa mesazhe në opinion, pra që solidariteti duhet gjithmonë të tregohet me vepër, dhe pikërisht ta njerëz që janë këtu afër meje, pra kryqi kuq, shoqata Legis, vullnetarët, po gjithsesi dhe gazetarët, ndoshta në bashkimin e familjeve, përmes kontributeve të tyre gjithashtu ndihmojnë në krizën me refugjatët, se migrantët. Edhe refugjatët dhe migrantët. Unë këtu po e çkumtoj debatin e sontëm, duke ju falenderuar të nderuar shikues edhe juve për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Bashkë shihemi sërish të martën e ardhshme. Ju vazhdoni të qëndroni më tej me programet tona në vazhdim. Mirupafshim.